Këngëtarit shqiptari ndalohet hyrja në Amerikë. Ja arsyeja. Shumë prej këngëtarve shqiptar ftohen në koncerte në diaspor e deri në Amerikë, deri dje duket se I kishin të thjesht pasi merrnin viza turistike e bëni lek me thas. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por duket se tashmë jo më. Ambasada amerikane ka ndaluar hyrjen e Genës në Amerikë, duke qenë se ai udhëtonte me vizë turistike e nuk ka paguar tatimet e koncertëve që ka bërë andej. Ndërkohë që I njëjti vendim është marrë edhe për këngëtarin nga Kosova, Shkëlzen Jetishi. Deri më tani nuk ka një reagim nga Gena, gjithsesi duket se u ka prishur shumë punë. Ikon dollarët.